Bashkia e Durrësit ka prezantuar projekt buxhetin e vitit 2017, që rezulton të jetë më i lartë se çdo vit tjetër, 43 milion dollar. Teksa prezantoi në detaj ndarjen e buxhetit, kryetari i bashkisë Vanjush Dako tha se fondet do të përqendrohen kryesisht në zërat më urgjente, si infrastruktura arsimore dhe rivitalizimi i hapësirave publike. Ky do të jetë viti ku Bashkia e Durrësit do të investojë në sistemin arsimor, qerve, kopshe dhe shkolla. Ndërtimi me shkolla të reja, kopshe të reja, qerve të reja, por njëkohësisht edhe rikualifikime dhe rikonstruksione të shkollave. Pavarësisht se bëhet fjalë për një shumë të madhe parash, bashkia nuk ka parashikuar të japë zgjidhje vend grumbullimit të mbetjeve në Porto Romano, pasi, siç tha Dako, nevojitet një fond shumë i madh. Nuk kemi kapacitete financiare për ndërtuar një latfir dhe për të menaxhuar fushën e mbetjeve. Për menaxhimin, o do të kërkojmë partneritet publik-privat, në cilin deri tashmë nuk na është ofruar dikush, ose do të presim donacione apo financime nga qeveria qendrore, nga donatorët e huaj për zgjidhjen e atij problemi. Pas dëgjesës publike, bashkia i ka hapur rrugë dërgimit të projekt buxhetit në mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak ditët në vijim.